Në kuadër të nismës të pastrojmë Shqipërinë një ditë, vullnetarë të ndryshëm të shoqatave të qytetit të Shkodrës kanë pastuar brekdetin e plazhit të Velipojes në prag të sezonit të ri turistik. Përveç shoqatave, pjesëmarrës kanë qenë edhe punonjës të komunës së Velipojes që janë bashkuar kësaj nismeje. Këto janë shoqata vullnetare, cilët vinë dhe bajnë sensibilizimin e pastrimit që mënyrë që të gjithë qytetarët, të gjithë komuniteti të kontribuojnë për mbajtjen pastër të ambientit ku ato jetojnë, ku ato bajnë plazh. Kjo aktivitet zhvillohet në kuadër të nismës të pastrojmë Shqipërinë në një ditë të Green Lime Albania dhe konsiston në pastrimin e bregdetit shqiptar nga Velipoja deri në Sarand. Dhe me këtë rast desha të bëj dhe një apel për të gjithë privatet që veprojnë në zonën e Velipojës, të cilët në këto momente mund të ishin shumë mirë këtu duke dhënë kontributin e tyre, sepse janë të parët pastaj që ngrenë zërin për pastrimin e plazhit të Velipojës në një kohë që nuk marrin pjesë dhe kontribuojnë në ndotjen e tij. Për pastrimin e bregdetit të Velipojës, janë bashkuar edhe shkollat e mesme të ndryshme të qarkut të Shkodrës duke realizuar kështu një pastrim të plazhit, por edhe duke dhënë një shembull konkret që pastërtia do të jetë kushti kryesor për të patur një frekuentim sa më të madh të turistëve, qoftë të huaj por edhe shqiptar. Gjithsesi, kjo iniciativë është edhe një mësim i mirë për të gjithë pushuesit, bizneset e qytetare që frekuentojnë plazhin e Velipojës, që të mbajnë pastër ambientin, thet mos janë ato aktorët kryesor të ndotjes së tij.